Kjo është dhoma ku 77 vjetë më parë, tre hebrejnë, babai, nëna dhe djali 10 vjeçar u fshehën. Ata ikën nga Bullgaria dhe erdhën në Shqipëri, pasi kishin dëgjuar se ky vend i vogël evropian do t'i shpëtonte ata. Dhe ashtu ndodhi. Nisim, Sara dhe Aron Alagjem erdhën në Tiranë në vitin 1943, kur lufta e dytë botërore kishte përfshirë shumicën e Evropës. Ata qëndruan në Shqipëri për 14 muaj, në shtëpinë e Rifat dhe Fejzie Hoxhës. Tani, djali i tyre, Recep Hoxha, që atë kohë ende nuk ishte lindur, krenohet me atë që bën prindrit e ti. Familia jonë është si një nga familjet e shumta shqiptare, që të ndodhur në kohën kur hebrejt kishin një lloj, themi, një lloj largimi nga vendet ku banonin, nga parasysh se dini që ishte një lloj represioni që po të isha hebrejt, ishte një person, domethënë i diskriminuar deri edhe në pasoja deri në shfarosje. Shumë hebrej morën rrugën nga vendet ku jetonin drejt një vendi shpëtimi. Kur forcat e Gjermanisë naziste pushtuan Shqipërinë në 1943, kërkuan nga autoritetet lokale që të tregonin emrat e hebrejve. Autoritetet, por edhe populli, refuzuan të bënin një gjë të tillë. Shqipëria ishte vendi vetëm i pushtuar nga Gjermania, ku numri i hebrejve u rrit gjatë luftës së dytë botërore. Ky vend, me shumicë muslimane, mbajti në shtëpitë e tyre në qytete dhe fshatra hebrejnë të ikur kryesisht nga shtete fqinje. Kur mbaroi lufta, popullata hebrej në Shqipëri u rrit nga disa qindra në 2000 persona. Për të shpëtuar mysafirët e tyre, shqiptarët u andruan edhe emrat disa prej hebrejnve. Erdhi një moment që këta nuk mund të mbajnin identitetin e vetë, për arsye se një emër hebre dallohet me një herë që nga emri që është një hebre. Dhe për gjithë hebrejt që erdhën në Shqipëri, domethënë lindte problemi i një ndryshimi emri. Dhe në rastin konkret, ai ka marrë emrin Recep, emrin që kam unë sot. Do janë të gjithë familje që kanë kontribu edhe struhur hebrejt tiranëse. Janë të gjithë tiranës. Fatos Qoqja ka kthyer shtëpinë e tij në muze për të kujtuar ata që u shpëtuan dhe si shenjë mirënjohjeje për familjet mikpritëse. Njëri prej tyre ishte edhe baba i tij. Ai kishte fshehur në shtëpinë e tij hebreun Avram Ashraf, i cili kishte ikur nga Greqia. Tu ka qenë një garnizon gjerman që kontrollonte rrugën tu i thoshin Kodra Kuqe. Babai edhe si fshatar edhe Avramin. Dhe kalon pa ndonjë problem, me gomarin përpara, me kështu edhe pa problem. Sipas të dhënave zyrtare nga Izraeli, përveç një familjeje, të gjithë të strehuarit e tjerë gjatë luftës së dytë botërore, brenda kufive të Shqipërisë, shpëtuan. Arsye për këtë ishte besa, një kod i nderit që shqiptarët e kanë praktikuar me shekuj. Tradita thot se ju duhet të mbroni dikë që troket në derën tuaj dhe t'i ofroni strehim. Për shqiptarët, shtëpia para se t'i takoj pronarit, i takon Zotit dhe mysafirit. Fjala besh do thot fjala dhën. Edhe kur tjetri premton diçka, ose edhe mikun për shemb ose prem besh. Prandaj edhe këtu hebrejt gjetën siguri, edhe i siguruan jetën atyre dhe shpëtuan vetëm nga fjala besh. Sepse fjala besh është në karakterin e shqiptarit. Si shumë vende tjera, edhe Shqipëria e mori titullin të drejtë mes kombëve për shpëtimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Rrëfimet e familjeve shqiptare nuk kishin dëgjuar për gati 5 dekada, derisa Shqipëria u dhiqej nga regjimi komunist. Kur erdhi demokracia në fillim të viteve 90-ta, këto familje filluan të tregojnë rrëfimet e tyre. Dikush e lidh me anën e mikpritjes së kombit shqiptar, dikush me humanizmin që ka kombi ynë, dikush e lidh me aspektin fetar, por në të gjitha rastet ne kemi edhe shqiptarët katolikë dhe ortodoksë dhe muslimanë që kanë dhënë të njëjtin kontribut. Kemi edhe shqiptarët e varfër, por edhe ato të pasur. Familja Hoxha ka mbajtur kontaktet me familjen Alagjem në Tel Aviv të Izraelit. Në vitin 2009, Recep Hoxha ka vizituar Aronin, i cili ishte 10 vjeçar, kur bashkë me prindrit e tij kishte qëndruar në Shqipëri për 14 muaj. Sot, kjo orë lënë nga familja Alagjem,
është shenjë për të kujtuar se para më shumë se 70 vjetësh në këtë shtëpi u shpëtuan jetë njerëzish.